Është përkurtuar këtë të enjtë në Durrës, 109 vjetori i ndarjes nga jeta të kolonelit holandez Thompson. Ceremonia është zhvilluar pranë bustit të tij në shëtitoren buzdetit Aulantia. Në këtë ceremoni mori pjesë dhe ambasadori i mbretërisë së Holandës në vendin ton Raymond Vos, përfaqësues të forcave të armatosura shqiptare dhe atyre të Holandës, personalitete të ndryshme të fushave të artit, kulturës e të tjerë. Në fjalën e saj, kryetari i Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako u shpreh se Bashkia e Durrësit e ndjen për detyrë të kushtojë kujtimit të kolonel Thompson gjithë nderimet që i takojnë, pasi koloneli konsiderohet si një martir i pavarësisë shqiptare. Në këtë ceremoni, ambasadori i Holandës ka shprehu vlerësimet për nderimet që i bëhet kolonelit holandez në Shqipëri, duke theksuar se ai është një simbol i marrëdhënieve shqiptaro-holandeze. Pas homazheve, në mjediset e Torës u zhvillua dhe një panel diskutimi me historian të cilët diskutuan për rolin e emisionit paqëruajt holandez në Shqipëri dhe veçanërisht të Thompsonit në vitin 1914. Kolonel Thompson ishte një patriot i shquar që ra në Shqipëri dhe konsiderohet si një martir i pavarësisë shqiptare dhe i kushtohen atij gjithë nderimet që meritojnë martirët.